Ça do tregosh për Skraparin di, Skraparin e ka bërë Ilir Meta lule. E ka bërë lule? Po, lule, gjithandej. Të pëlqen? Po, Më mirë është të jetosh në Skrapar apo në këtë vend që realisht ka lule, shi sa pemë, sa lule, sa gjëra të bukura ka. Po mirë, këto janë eh, dekorative, kurse ato janë natyrale. Natyrale. Po. Realisht nuk ka fare njerëz në Skrapar? Po, po mos e dy të tre. Mund të ketë. Me ça ça bën atje për shembull? Jam shumë kurioz të di si çe si është jeta në Skrapar. Po ça jetë në Skrapar o burrë. Je i mërzitur apo atje? Shumë i mërzitur. Shumë i mërzitur. Shumë i mërzitur. Ça kërkon nga jeta ti? Ça dua nga nga jeta? Këtu vetëm atje vetëm të vras veten se ça do bësh tjetër. Po edhe ai, edhe ai. Sa herë ke menduar? Shumë herë. Shumë herë. Po. Po kush ka qenë që të ka tërheq ka thënë jo, mos mos e jo, bëj, mos jo, e na, na natyra vet. Natyra. Të thret natyra? Po. Të thret për t'u larguar nga ajo se çka mendon apo për t'u afruar më shumë nga ajo se çka mendon? Për t'u larguar herë për herë kur i thon.